Shqiptarët arsimuar janë të parët në Europë që duan të emigrojnë, thot Banka Evropiane për Rindërtimin dhe Zhvillim në raportin e tranzicionit 2025-2026 që u prezantua të hënën në mjediset e Bankës së Shqipërisë. Sipas raportit, të 1 në 4 shqiptar të arsimuar përgjatë viteve 2000 dhe 2003 janë larguar kryesisht drejt vendeve të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kanadas, ndërsa prirja e emigrimit të arsimuarve nuk është ulur ende. Në të njëjtin raport theksohet se mbi 40% të arsimuarve vazhdojnë të konsiderojnë emigrimin si zgjidhje për të zhvilluar si profesionalisht, ashtu edhe financiarisht. Raporti thotë se ky boshllëk i madh demografik po përkthehet në një frenim të ndjeshëm ekonomik për Shqipërinë. Shifrat e Bergj konfirmohen tërthorazi edhe nga të dhënat e Eurostat që thotë në fund të vitit 2024 se shqiptarët përbëjnë numrin më të madh të huajve në Bashkimin Evropian, nëse e kihet parasysh numri i popullsisë që jeton ende në vend. Sipas të dhënave që janë publikuar nga Eurostat, shtetasit shqiptar u renditën në vend të 11 në grafikun e kombësive të shtetasve jo të BE-s që janë rezident në Bashkimin Evropian në vitin 2024, por janë të parët nëse llogaritet për numrin total të banorëve në vend.